A i me ndonë se ka të fituar këtë takim, që po filluar. Knockout në raundën e parë ka qenë parashikimi i tij. Shkrujt trusnin me hapat vegjën, por të sigurt. Zakonisht e hapë ndeshin me një high kick, ja dhe ke bërë. Ishte një high kick in mind. Më tej kombinimet me duar dhe me këmë për sidomos kërcimet me gju. Shikoni, tregon Brynin, Rumuni. Johan Vraceanu ka eksperiencë, është më i vjetër se Florian Marku në këtë sport. Por ama, ka kërkuar, ndoshte, është ankuar për një goditje të pavullnetshme, aty ku nuk lejohet. Kini kujdes për të majtën e zonën! E majta, dhe kur themi për të majtë nuk themi asnjëherë për grushtin. Shkelmat e dhja po e shpejt sa grushta. Edhe pse është me të majtë për para, duke ndruar këmbët, a i gjuan sërish me të majtë nasore. Me të tjathën tani, si për të ngatruar në mune. Middle kick, i ka gjuajtur të këprinit, vazhdo më gjuaj, thot Floriani. Akoma nuk ka filluar me grushta. Akoma nuk ka filluar me grushta. Presioni e rëzakonshëm. Ka marrë qëndrën në oktagonit dhe e shtyn. Rumuni të dyrohet që të grushtoj, që të luftoj duke ikur mbrapsht. Është shumë e vështirë. Rumuni e cëm vetëm mbrapsht, Florani e cëm vetëm për parë. Do të mbyllë të ndeshje me sekonda, ka thënë. Vazhdojnë ullë kokën dhe kundë përgjigjet Rumuni. Duhet të ruaj qetësin, Vraceanu dhe ka shkuar për take down. Normalisht i duhet që të vi në ndim. Mundja e ti, por Florian Marku vizitën e fundit e ka bërë në All Star Gyms. Në Suedi, në skuadrën e lirë Natifit. Atje është ndeshur me më të frikshmit e Europës në mundje dhe në jiu-jitsu. Të bësh kampion, duhet stërvitesh me kampion. Dhe këtë gjë e di fare mirë. Ai që shpreson që të shkojë shumë lart në UFC, Florian Marku. Rumuni është i rrezikshëm për sa kohë është në këmbë. Vazhdon me kontet majtas, djathas. Ka shkuar tapet tani. Nuk e do këtë lojë Floriani. E ka ftuar që të ngrihet. Këtu jam unë. Kjo është toka ime. Duket nga gjua e gjesteve. Shikoni, është mbyllur raundi i parë. Do të ka ndodhur një gabim. Raundet janë nga 5 minuta, gjyqtari ka rënë 3 minuta gongut. Është ndeshje zyrtare MMA, raundet janë nga 5 minuta. Gjithsesi. Salën mbushur plot e për plot. Edhe njërë tjetër e përsëritur nga regjia Super Sport e majta e ti vrastarët. Që gati për raundin e dytë. Ju lutëm, lirani hapësirën në afër ringut, afër tavolinës zyrtare. Ju lutëm, lirani hapësirën. E gjithë salla është mbytur në këmbë. Gati për raundin e dytë.
Ka shkuar me take down dhe ka dalë për një farë momenti Johan Vraceanu me nicknamin apo pseudonimin Gerula. Eksperiencë e jashtëzakonshme, ka humbje, ka dhe fitore. Të gjithë shqiptarët të pranishëm në sallë. Duan mbyllë për para kohë. Florian Marku nuk është nga ata që mbyllën ndeshjet me vendim gjyqtarie. Me gjitha të të shumë. Ja dhe ka shte najta sërisht. Me kërcim. Me ndrimin e këmpe. Shikoni, njërë bëti tjatë, njërë bëti majtë. Tani për lufton si i majtë. Êshtë mbrojtur mirë nga low kiku i rumunit. Ikën rumunit. Dere tani nuk e ka gjithu përgjigjen e agresionit marmë. Shikoni. Grushtat e ti kudasin ajrin. E majta, e majta, e kam pëllur, e kam pëllur.